Taksa progresive dhe pse është zbrohuritur nga qeveria Rama rrezikon të largojë investitorët e huaj në Shqipëri, kështu shprehet për Channel One kreu i dhomës së tregtisë Nikolin Jakaj. Sipas tij, taksa e sheshtë shërben si një paketë atraktive për të gjithë investitorët. Jakaj shton se në rast dështimi të këtij sistemi, qeveria duhet të marrë përsipër përgjegjësitë e saj. Nga analiza që kemi bërë ne si dhomë tregtie, nga kontaktet që kemi patur me investitorët e huaj në forum të biznesit, sistemi i taksës së sheshtë dhe reforma rregullatore në Shqipëri është ajo çfarë është përshëndetur dhe përkrahur, por të thënë që quhet edhe paketa atraktive e tërheqjes investitorëve të huaj dhe vendas për të investuar në Shqipëri. Nëse do të cënohet kjo formulë, pra nëse do të cënohet ky sistem, atëherë bie që të presim rezultatet të cilat mund të ketë menduar qeveria, por është shumë rëndësishme që qeveria të marrë përsipër dhe përgjegjësitë në rast dështimi. Gjithashtu Jakaj thekson se ekonomisë së vendit i nevojitet sipërmarrje të mëdha për të investuar kapitale të caktuara, por kjo nga ana tjetër kërkon një sistem fiskal të qëndrueshëm. Kemi një vend që duhet të thrasim nisma dhe sipërmarrje shqiptare për të investuar parat e tyre në Shqipëri. Dhe kjo normalisht që bëhet duke patur një qëndrueshmëri të tregut, duke patur një sistem fiskal dhe rregullator të thjeshtë dhe me tarifa të ulta, por një osi duke qenë konkurent edhe në rajon. Ja ka shton se qeveria duhet të shlyej borxhin që ka ndaj privatit në mënyrë që të hapen rrugët për investime të reja, duke ndihmuar kështu edhe në krijimin e vendeve të reja pune.